Pas përfundimit të punës së grupeve punuese dhe koordinuese, Fondi Monetar Ndërkombëtar sot ka prezantuar rekomandimet e veta për funksionalizimin sa më të shpejt dhe më efikas të kësaj shkrirje të doganave dhe të administratës statimore në një agjenci për vjelljen e të hyrave shtetërore nga bizneset dhe individet. Sipas ministrit Abdulla Hoti, ato janë grupizuar në tri segmente. Tek pjesa e parë e rekomandimeve që kanë bërë me procesin e bashkimit, është rekomanduar të jetë jemi të kujdesshëm të japim mjaft kohë stabilimit dhe funksionimit të rrëmë. Tek çështjet rekomandimeve që kanë bërë me organizimin dhe qeverisjen e agjencisë, në mënyrë specifike këtu adresohen në modeli qeverisjes, pavarësia menaxheriale, menaxhimentet e lartë të agjencisë. Dhe tek pjesa tretë e rekomandimeve që kërësi do të kontribuojnë në arritjen e objektivave të përgjithshme me qeverisë. Më shumë çështja shtrohet tek themelimi i agjencisë dhe përgatitja për të fillu pasaj në gjerën e të vëshës brenda rendit. Nga delegacioni i Fondit Monetar Ndërkombëtar, u tha se synimi kryesor ka qenë që me këtë veprim të mos ndikojë në uljen e efikasitetit në vjeljen e të hyrave gjatë këtij procesi. Pas vendimit qeveritar, FMN-u tregua gazmë të ofroj koncept dokumentin për këtë bashkim, i cili ishte për synim që të mos e cënoj nivelin e mirë të vjeljes së të hyrave. Dhe për këtë qëllim, në këtë proces duhet të përfshihen më tepër subjekte. Nga institucionet aktuale, përkatësisht doganat dhe administratat tatimore, u mirëpritën këto rekomandime dhe synime për përmbylljen sa më të shpejt të këtij procesi. Rekomandimi i Fondit Monetar konsideroi se duhet pranohet me parezerv, se është një raport me mjaft konservativ që siguron ministrin se po të ndiqen këto hapa, procesi i bashkimit do të jetë i mirë, i lehtë dhe nuk do të rrezikojnë proceset aktuale të tyre në administratë tatimore. Ma e rëndësishmja është që ne po vazhdojmë të keni një performancë të mirë gjatë të këti procesi, si do vazhë, dhe do të sigurohme mirë dhe do të garantojmë që do të kemi performancë të mirë dhe avancim të sistemeve dhe procedurave në të ardhmen. Dhe me thonë si proces nuk dhe të bëj aspekt në performancë e do vazhës. Për kundrazi do të kemi sistemë dhe performancë më të avancuar. Gjatë prezentimit të këtyre rekomandimeve, u tha se të njëjtat kishin dalë nga raporti i grupit koordinues në fund të vitit të kaluar dhe të njëjtat kishin të bëjnë me përfundimin sa më të shpejt të këtij procesi, që planifikohet të përfundojë deri më 1 janar të vitit të ardhshëm. Po ashtu, u tha se gjatë javës grupet koordinuese kanë tejkaluar të gjitha dilemat rreth mënyrës së organizimit dhe të funksionimit të vetë agjencisë. Për miratim, do duhet 6 muaj prapësisht derisa.